Të nderuar teleshikues të TV Cegranit, përshëndetje dhe mirë se erdhët në edicionin informativ. Shohim titujt kryesor. Obligimi ligjor të paraqitet tatimi personal deri më 15 mars. Shtyrja e reformave në arsim. Prej kujt të kërkohet përgjegjësi Gruevskit? Ndjekim zhvillimet në vend, qëndroni me ne. Lastra Project, kompani ndërtimore në Cegran, ofron materiale për ndërtimtari, si dhe merret me prodhimin e elementeve nga betoni, pllaka betoni dhe gjitha format e elementeve të gatshme në ndërtime të larta. Një herit bën ndërtime bashkohore, sipas planit dhe preferencës së investitorit. Madje, objektet montuese, të cilët montohen në vend sipas kërkesës së klientit në afat 4-5 orësh. Elementet e gatshme janë prodhim I standardeve europiane, të rrafshta, të drejta dhe rezistente. Posë objektive ndërtimore për aparizëm, apo shtëpi, vila, Lastra Project tani prodhon edhe garazha e shtëpisë ndihmëse. Lastra Project, çdo plan projekt sjell në realitet. Super aksion fundjavë në Carrefour, nga 13 deri në 15 shkurt. Portokaj 1 kg 38 denar. Savex 2 kg 250 ml zbutës gratis 139 denar. Gota për verë 335 denar. Tarës 429 denar. Carrefour, kënaqësia të bleshme lirë. Ideal Home në Palma Mall ju sjell befasi të reja me çmime fantastike të ulta për çdo kënd. Promocion Tepik 2-3 për vetëm 2000 denar, karike për trepezari 790 denar, jastëk nga 79 denar, jorgan topio 390 denar, taburete vetëm 690 denar. Ideal Home, ideale për shtëpin tuaj. Rio Company, firmë me renome në mbar rajonin, e gjeni rreth autostradës Kostivar Tetov, e cila ofron mermer, granit, gur, gëzhoj, si dhe shumë elemente tjera dekorative. Njashtu janë edhe distributor ekskluziv të pllakave të brendit të mirënjohur Case Italiane. Aty gjeni edhe dyert të mbrendshme, prodhimi austriak. Rio Company, partner I besueshëm për cilësinë dhe korrektësinë që ofron. Antika, restoran tradicional familjar në Forin, ju servojnë salata të ndryshme, parangrënje, pizza, makarona, specialitete mishi, mish viçi, mish të fërguar, ramstek art skënderbe, stek pule, si dhe specialitete peshku troft, peshk deti levrek, Antika në Forin. Përcjellim ngjarjet e ditës. Qytetarët të cilët vitin e kaluar kanë realizuar të ardhura të tjera shtesë për skajrrogës, pensionit, veprimtarisë bujqësore ose të ndonjë aktiviteti tjetër të pavarur, obligohen që mos vonin deri më 15 mars të dorëzojnë deri tek drejtoria për të hyra publike flet paraqitje vjetore për tatimin personal. Çdo qytetar obligohet të paraqesë tatimin personal dhe të ardhurat e tjera të realizuara nga viti paraprak. Nga njësia tatimore në Gostivar, I kujtojmë qytetarë se kanë mbetur edhe pak ditë nga përfundimi I afatit ligjor për paraqitjen e tatimit personal. Paraqitja e tatimit vjetor është pa pagesë dhe formulari mund të merret edhe në web faqen e drejtorisë për të hyra publike dhe në sportelet e administratës. Obliguesit tatimor në qoftë se në afatin e parapar nuk do dorëzojnë flet paraqitje vjetore për tatimin personal do të përballen me gjop. Për mos dorëzimin e tatimit vjetor në kohën e përcaktuar është parapar dënim prej 500 deri në 1000 euro. Gjop do të kenë dhe ato obligues statimor që në drejtorinë për të hyra publike do të paraqesin flet paraqitje vjetore me vlerë më të vogël se të ardhurat reale të realizuara gjatë vitit paraprak, thonë nga njësia statimore në Gostivar.
Ministri I Arsimit dhe Shkencës Abdyl Hakim Ademi sqaron se bombat e Zoran Zaevit nuk janë arsye për shtyrjen e implementimit të reformave në arsimin e lartë. Sipas tij, kërkesa e universiteteve është faktori vendimtar për ato që I kanë mundësuar ta shtyjnë implementimin e reformave. Si subjekt politik, por edhe si përfaqësues I saj, konsideroj se opozita çdo herë luan një rol tepër të rëndësishëm mbi proceset demokratike, por edhe ato që pretendon shteti që ta marrë sa më herët si reform apo proces. Veprimi I opozitës është korrektori më I mirë dhe unë nuk do të kisha dashur ta lidh me paralajmërimet e opozitës për të ashtuquajtur atë bomba, për këtë që mund të thuhet prolongim për një vit e bëm edhe për shkak të kërkesës së universiteteve dhe studentëve dhe shpresojmë se nuk do të ndryshojmë diçka radikale nga teksti I ofruar, por do të ishte argumenti më I mirë para universiteteve dhe studentëve. Por pse të mos pranojmë edhe diçka që do të jetë argumentuese edhe nga universitetet. Ashtu që përsërisë opozita duke luajtur rolin e korrektorit dhe kontrolluesit të shtetit, luan rol pozitiv, pse jo dhe në këtë rast ka thënë Ademi. Ish prokurori publik Jovan Tërpenkovski shpreson se kjo afera e përgjimeve do të ketë një përfundim juridik, por nga përvoja e deritanishme është dëshmuar se diçka e tillë nuk mund të pritet. Arsyet për këtë gjë ai sheh në humbjen e besimit tek institucionet. Nëse institucionet punojnë të pavarura dhe veprojnë sipas ligjit dhe autorizimeve të tyre, duhet që të ketë përfundim juridik me çka do të kërkohet përgjegjësi. Pyetja është se prej kujt do të kërkohet përgjegjësi. Shumë është e thjeshtë nëse kemi incizim të pa autorizuar I cili del në opinion jashtë masave të vërtetuara me procedurë, atëherë përgjegjës është ai I cili I jep urdhër që kjo gjë të bëhet dhe jo kryerësi theksoi Tërpenkovski. Vjoj më tej me lajme nga rajoni. Ministri I Forcës së Sigurisë Haki Demolli, I cili ka thënë Radio Kosovës se pret që së shpejti të procedohen në kuvend amendamentet kushtetuese që mundësojnë transformimin e Forcës së Sigurisë në ushtri. Sa I përket FSK-s, unë mund të them se ne si ministri e kemi përgatitur ligjin për transformim të FSK-s në forcë të armatosur të Kosovës, por para se të aprovohet ligji në kuvendin e Kosovës, duhet të aprovohen disa amendamente të kushtetutës. Sa kam informacione, gjykata kushtetuese e Kosovës ka marrë një vendim pozitiv, sa I përket amendamenteve të tilla, mirë për pritet që ato amendamente të procedohen në kuvend. Vendimi I kushtetutës është I bazuar në fakt se këto amendamente nuk janë në kundërshtim me të drejtat e njerëzit. Para se të dërgohet ligji për aprovim, gjithsesi duhet të amendamentohet kushtetuta, sepse me kushtetutën aktuale është e paraparë si forcë sigurisë së Kosovës. Prandaj kërkohet që pikërisht në kapitullin që ka të bëjë me institucionet e sigurisë së vendit, të emërtohet respektivisht të përcaktohet misioni forcës së armatosur të Kosovës. Kështu që paraprakisht duhet të bëhen ndryshime dhe pastaj të vi ligji për aprovim. Dua të them se për ndryshimin e kushtetutës tani më nevojiten votat e 2/3 të deputetëve dhe 2/3 të deputetëve të pakicave. Tha ndër të tjera ministri I Forcës së Sigurisë Haki Demolli në një intervistë për Radio Kosovën. Aluizni publikoi dje për herë të parë shifrat e ndërtimeve pa leje në Shqipëri që janë vetë deklaruar. Sipas të dhënave të ofruara nga vetë deklarimet e qytetarëve që ndërtuan pa leje në 23 vitet e fundit, në mbar vendin janë ndërtuar rreth 427.000 objekte pa leje, ku më shumë ndërtime pa leje janë kryer në Tiranë dhe më pak në Kukës. Gjatë raportimit të bërë pas mbylljes së procesit të vetë deklarimeve, kreu I Aluizinit Artan Lame deklaroi se rekordin e mban qarku ku Tiranës me 35.680 ndërtime pa leje, nga të cilat 10.680 vetëm në bashkinë e Tiranës. I fundit mbetet qarku I Kukësit me vetëm 1.441 ndërtime pa leje. Për përdorimin politik që I është bërë këtij halli njerëzor, nëse nga shifra prej 427.000 ndërtime informale zbresin lejet e dhënda prej administratës paraardhëse, lejet e dhëna në këtë vit të fundit prej nesh, si edhe objektet që mund të jenë deklaruar 2 ose 3 herë gabimisht, mbetet sërish një shifër kolosale prej rreth 350.000 ndërtimesh informale që janë në proces legalizimi.
Vazhdojmë me lajme në botë. 20 policë nga Gjermania të pajisur me automjete dhe kamera termovizive janë stacionuar prej dje në afërsi të kufirit me Serbisë dhe Hungarisë në përpjekje për ndaljen e migrimit ilegal dhe zbulimin e dokumenteve të falsifikuara njoftuan mediat serbe. Bashkëpunimi i policisë gjermane me ato serbe ka dhënë rezultate që ditën e parë, kur është penguar kalimi ilegal i kufirit serbo-hungaris nga 20 persona nga Kosova. Gazetarët e mediat serbe të cilëve ju mundësu që drejt për drejt të informohen se si zhvillohet bashkëpunimi kanë regjistruar aktivitetin e policisë në një pjesë të kufirit për të cilën është vërtetuar se është pjesë e rutës jo formale për mes të cilës në Hungari ilegalisht kalojnë kosovarët. Kjo është vetëm një pjesë e vogël e kufirit 170 km me Serbisë dhe Hungarisë, të cilin prej para do kohë e sigurojnë rreth 200 policë kufitar dhe 50 pjesëtar të gjandarmërisë serbe të cilëve tani u bashkangjiten 20 gjermanë. Një prej gazetarve më të respektuar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, David Carr, i njohur për humorin dhe stilin e tij luftarak, por edhe për mënyrën se si arriti të ia dilte nga varësia ndaj drogës, vdiq ditën e djeshme. Carr u nda nga jeta në moshën 58 vjeçare. Ai ishte pjesë e stafit të gazetës prestigjioze New York Times, gazetari i cili mbulonte median, u rrëzua dje në redaksinë e gazetës dhe u deklarua i vdekur pak pasi mbërriti në spital. Shkaku i vdekjes së Carrit nuk është bërë ende i ditur. Ai u bashkua gazetës New Yorkese në vitin 2002 për të shkruar përgjithsisht për ngjarjet në botën e medias, përpara se të krijonte një rubrikë të përjashtme ku analizonte jetën dhe evolucionin e medias. Në një shënim nga redaktori i gazetës Dean Bakuet, Carr përshkruhet si gazetari më i mirë i mediave të brezit të tij, një njerëz i shquar dhe gazmor, i cili ishte një nga udhëheqësit e redaksisë son. Ai ishte kampioni ynë më i madh dhe pasioni i tij pafund për gazetari dhe për të vërtetën do t'i mungoj familjes The Times, lexuesve të tij rreth botës dhe njerëzve që e duan gazetarinë. Me këtë edicion informativ, faleminderit për vëmendjen, shihemi nesër në po të njëjtën orë.